Dëshmitë të mbijetuarve të kampit të Tepelenës të përmbledhura dhe me regji nga Endri Çela vjen këtë mbrëmje në orën 19 në skenën e teatrit eksperimental si Lule Sajza me pjesëmarrjen e aktores Raimonda Bulku. Filmi 20 ditë në Mariupol i vlerësuar me çmim Oscar si dokumentari më i mirë shfaqet sot në orën 18:30 në kohë të kryeministrisë me praninë e fotografit të dokumentarit Evgeni Malolteka. Shfaqja Porta e Fjalës me regjitë Ema Andreas dedikuar viktimave të dhunës dhe gjyqit publik që përjetojnë mbahet sot në orën 13:30 në qendrën rinore Atelje në Shkodër. Stabat Mater, vepra vokale Antonin Dvorak, interpretohet sot në orën 18 në Teatrin Petro Marko në Vlorë, në ndirigjimin e Harlen Nikollit dhe me soprano Simona Karafilin. Teatri i Shëtitës Çajupi shfaq sot në orën 19 në Pallatin e Kulturës në Kruj, Elektrën e Sofokliut, me regji të Kiçë Londos. Gjent Azizi, Bes Mustafaj, Renata Caci dhe Arlinda Reçi vinë këtë mbrëmje në orën 19 me stand-up comedy bar në sallat kulturore pranë komunës së Parisit. Gjysmëjeta e Mari Kuri nga autoria Loren Ganderson vjen të shfaqet sot në orën 19 në Teatrin Metropol në Tiranë me regji nga Armela Demaj që interpreton në skenë me aktoren Ylka Mujo. Me rastin e ditës botërore të poezisë organizohet sot në orën 18:30 në qendrën kombëtare të librit të leximit, mbrëmja poetike si së desha pak më shumë, po në të njëjtën orë në bibliotekën Marin Barleti në Shkodër do të mbahet aktiviteti Poezi në Fest. Ekspozita Lana Tirana para dhe pas tranzicionit e fotografit Roland Tasho me në fokus transformimin në kohë të lanës piramidës e pazarit të ri pret vizitorët në Galerinë e Arteve Tiranë deri në 7 prill.